Përshëndetje nxënës, uroj të jeni mirë, po filloj me mësimin e ri në gjuhë dhe pikërisht me temën Gjiri i Meksikës. Gjiri i Meksikës është një tekst argumentues, por cilat janë karakteristikat kryesore të tekstit argumentues? Cili është qëllimi i një teksti argumentues? Pse quhet tekst argumentues? Cilat janë elementet strukturore të tekstit argumentues? Gjiri i Meksikës. Gjiri i Meksikës është një det margjinal i Oqeanit Atlantik dhe si pjesë e detit mesdhetar është parafërsisht komplet i rrethuar nga Amerika Veriore. Në bregdetin verior dhe verioro-perëndimor shtrihen Shtetet e Bashkuara të Amerikës, kurse në pjesën jugore perëndimore dhe jugore shtrihet Meksika. Në juglindje kufizohet me Kubën. Temperatura e ujit gjatë verës arrin 30 gradë Celsius, kurse gjatë dimrit 25 gradë Celsius. Kjo shpjegohet me faktin se gjiri i Meksikës gati tërësisht ndodhet në zonën tropike. Sipërfaqja e gjirit është gjithsej 1.550.000 km2. Si që tham, teksti Gjiri i Meksikës është një tekst argumentues dhe teksti argumentues ka për qëllim të shpjegojë, të paraqesë një arsyetim ose një kritik, të diskutojë, të bindë për vlefshmërinë e argumenteve të veta. Quhet argumentues sepse autori nxjerr në pah një tezë, duke përdorur një seri argumentesh që mbështesin ose kundërshtojnë këtë tezë. Teksti argumentues ka këto elemente strukturore, të cilat janë: teza prezantohet në hyrjet e tekstit dhe shoqërohet me argumentet përkatëse. Argumente pro tezës. Argumentet pro janë dëshmit, faktet, provat të cilat mbështesin tezën. Tezat e kundërta janë argumentet kundër, synojnë pra rrëzimin e tezës, dhe përfundimi. Çdo argument duhet pasqyruar me shembuj konkret për ilustrim. Këtu kemi një kuriozitet. Peshkaqeni 12 cm i gjinisë mashkullore ka 5 karakteristika që nuk janë parë as në të vetmin mostër tjetër të njohur të këtij lloji, i cili u kap në 1979 në Oqeanin Paqësor Lindor dhe që sot është i vendosur në Muzeun Zoologjik të Shën Petersburgut në Rusi. Peshkaqeni i vogël është gjendur në gjirin e Meksikës rreth 10 vjet më parë dhe ka dalë të jetë një specie e re. Peshkaqeni amerikan i xhepit, i quajtur për shkak të formës së tij të kokës në pjesën pranë gojës, u gjend gjatë një sondazhi të kryer në vitin 2010. Ky është një kuriozitet për peshkaqenin që është gjendur në gjirin e Meksikës. Por, teksti ynë flet për një studim të Universitetit të Luizianës për një lloj peshku të vogël që jeton në gjirin e Meksikës, ku gjatë studimit për këtë peshk dolën zbulime të tjera të papritura. Sipas studimeve shkencore, doli që gjiri i Meksikës është një vend i rëndësishëm për riprodhimin e një numri të madh speciesh peshkaqeni. Ekipi që u angazhua në studimin e peshkut të vogël, që peshonte 250 gram dhe arrinte deri në 30 cm, arriti të kapte një numër të madh peshkaqenësh. Studiuesit ngritën hipotezën se peshkaqenët i përdoren këto brigje si qerdhe për të kaluar vitet e para të jetës. Ata thanë se gjiri i Meksikës ishte një vend i përkryer sepse kishte ushqim të bollshëm. Studiuesit argumentuan se në qoftë se një peshkatar
do të zinte vetëm një herë 145 peshkaqen, nëse kjo do të ndodhte shumë herë, atëherë do të ishte një katastrofë, pra një goditje shkatruese për popullatën e peshkaqenëve. Nga studimet që janë bërë, thuhet se numri i peshkaqenëve në gjirin e Meksikës ka rënë gati 85% që nga viti 1970. Kjo do të sillte pasoja shkatruese për ekosistemin detar, qofse ato do të zhdukeshin, sepse peshkaqenët e kanë populluar tokën për më shumë se 400 milion vjet. Ata janë shfaqur rreth 100 milion vjet përpara dinozaurit të parë dhe do të ishte një katastrofë nëse ato do të zhdukeshin. Kalojmë tek ushtrimet rreth kuptimit të tekstit, analizës së tekstit dhe gjuhës së tekstit. Si fillim, kemi pyetjet rreth kuptimit të tekstit. Ju do të lexoni, pasi ta lexoni mirë pra mësimin e ditës dhe të shikoni edhe fjalë të reja, do të dini edhe të përgjigjeni pyetjeve rreth tekstit. Pra, ushtrimi 1. E dyta, ushtrimi 2, analizojnë tekstin. Do të jepni argumente për 3 konstatimet që shtrohen në tekst. Pra, gjiri i Meksikës është vendi i përshtatshëm për rritjen e peshkaqenëve të vegjël. Pra, do të jepni argumentet. 3. Konkluzioni i paragrafit të fundit është mjaft i rëndësishëm. Parafrazojeni mesazhin që ai jep me një fjali, pra, me një fjali do të thoni mesazhin. 4. Çfarë mendoni se duhet bërë për mbrojtjen e botës ujore? To janë pra pyetjet rreth interpretimit të tekstit që ju do t'i punoni pra me gojë dhe në libër. Gjuha e tekstit. Vëmëri mbi emrat e përdorur në këtë tekst. A ndryshojnë nga ato që përdoren në tekstet përshkruese? Ndërsa, tok fjalë që krijesa të maniqshme krijon efektin, do ta plotësoni në libër. 7. Gjeni disa fjala shprehje që përdoren zakonisht në fillimet e paragrafeve të tekstit argumentues. Reflektim. Çfarë dinit më parë rreth gjirit të Meksikës? Çfarë mësuam këtu? Dhe çfarë do të mësonit më tej? Do t'i plotësoni në libër. Kurse për detyrë shtëpie, do të merrni detyrën tek faqja 143, do të kërkoni në internet materiale shtesë për gjirin e Meksikës dhe kuriozitete që lidhen me të. Atëherë, ju uroj punë të barë.